Të ndëruar shikues, përshëndetje, këto janë lajmet e orës 9 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Nesër, qytetarët e Kosovës do të drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre në nivel lokal. Sot është heshtje zgjedhore në Kosovë. Partitë politike kanë përmbyllur mbrëm fushatën zgjedhore, ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të bëjë sot shpërndarjen e materialit kryesor zgjedhor, përfshirë dhe flet votimet për zgjedhjet lokale 2021. Që çdo gjë të shkojë në mënyrën e duhur, institucionet kryesore të sigurisë e drejtësisë në vend kanë thënë se i kanë kryer të gjitha përgatitjet. Mbi 3000 polic, 80 prokurore, 35 gjyqtar do të jenë të angazhuar në procesin zgjedhor të së dielës. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka marrë pjesë në Këshillin e Sigurimit të OKB-s për të raportuar për zhvillimet në Kosovë në 6 muajt e fundit. Ajo tha se Serbia duhet ta kuptojë se realiteti i Kosovës së pavarur kur nuk do të ndryshojë, derisa për unmikun, tha se mandati i këtij misioni është në kontradikt me interpretimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Në këtë seancë edhe përfaqësuesi i unmikut edhe ai i Serbisë ishin në një vijë. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, ka biseduar në telefon me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, ka konfirmuar zëdhënësi i tij Peter Stano. Siç bëhet i ditur, biseda është zhvilluar pas aksionit të fundit të policisë së Kosovës për arrestimin e kontrabandistëve në veri të vendit. Zëdhënësi i ndihmës sekretarit amerikan të shtetit për Evropën dhe Euroazin, Gabriel Escobar, ka thënë se kur bëhet fjalë për Kosovën dhe Serbinë, çasja e shteteve të bashkuara është të vazhdojë të mbështesë dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian si një mënyrë për të gjetur zgjidhje. Escobar shfaqi shpresën se do të mund të jenë partner të dyja vendeve dhe mbështesin zgjidhjet që ata të gjejnë së bashku. Ai këto komente i bëri gjatë një adresimi përmes videos në forumin To Be Secure i mbajtur në Maltëzi. E ministri i mbrojtjes Armand Mehaj është takuar me nën sekretarin e departamentit të mbrojtjes Colin Kall, ku ka ofruar mundësim për krijimin e një baze ushtarake të përhershme të ushtrisë amerikane në Kosovë. Mehaj ka shkruar në Facebook se Kall ka rikonfirmuar për krahin e SBA-ve për Kosovën drejt integrimeve euroatlantike, duke theksuar se vizioni i presidentit Joe Biden për integrimin e Ballkanit Perëndimor në BE mbetet në agjendën prioritare. Janë bërë më shumë se 3 javë prej kur ka nisur viti i ri shkollor dhe nxënësit ende nuk janë pajisur me të gjitha tekstet shkollore nga Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit. Më shumë se 30% e nxënësve kanë mungesë të teksteve shkollore. Një ditë më parë, zëvendës Ministri i Arsimit Duga Gjim Pupovsi i akuzoi DKA-t se nuk i kanë bërë kërkesën e saktë të teksteve në raport me numrin e nxënësve. Pas të informatave që i kemi nga Kolegjumi Jonë i Arsimit, mungesa është në 1% jashtëzakonisht të lartë. Do të thonë tash nuk është 100% ajo përqindje, mirë po ka 1% jashtëzakonisht të lartë e cila kalon edhe 30%. Kjo është në bas të informatave që i kemi nga drejtoritë komunale të arsimit. Ka munges të librave në nivelin lokal. Po të ishin shpëndar në bas të katalogjeve të cilat janë kërkuar nga nivelli lokal, atëherë nuk besoj që do e kishim këtë problem. Mirë po ne në bas të informatave që kemi nga DKA-t, nga drejtoritë komunale të arsimit, librat shkollor nuk janë shpëndar në bas të kërkesave të drejtorive, marë parasysh që librat e parë janë produar me 10 shtator. Do të në ka qenë edhe ko jo e përshtatshme dhe ko jo e mjaftueshme ndoshta për shpërndarjen e 100% të teksteve shkollore, mirë po te problemi neve si asociacion, gjithmonë synojmë që problemet të tilla të zgjidhen duke bashkë biseduar, duke pas një bashkëpunim korrekt dhe sinqert,
dhe nuk jemi pro që këto probleme të zgjidhen përmes mediave e në veçanti përmes rrjeteve sociale. E vërtetë është se në shumë shkolla ka pas mungesë të teksteve. Ajo që zbashku e kundërshton është ideja e moshtit që tekstet e vitit kaluar shkollor të përdoren në këtë vit. Kjo është e pamundur. Moshti duhet di se fëmijët punojnë me ato tekste, edhe ata edhe i nënvizojnë mësimet, pastaj ndonjë fletë shkëputet, t'ju thënë vërtetën edhe cilësia nuk është më e mira e teksteve të botuara, e kam në kuptimin fizik të tyre, dhe ato tekste për vitin e ardhshëm do të jenë tepër të papërdorshme. Të ndëruar shikues, kjo ishte e tëra për këtë edicion informativ, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e radhës. Miru pafshim.